Për dy ditë me radhë Bashkia e Shkodrës ka organizuar festën e liçenit, që kishte në fokus pikërisht promovimin e liçenit të Shkodrës. Kryetari i Bashkisë Shkodër Barspahia tha se rëndësishme është të promovojmë liçenin si një burg turizmit e për të promovuar këtë pasuri duhet të ketë vëmendje në institucioneve, ndërsa e rëndësishme është investimi në këtë zonë. Është rëndësishme të promovojmë liçenin ton si një burim të jashtëzakonshëm turizmit, si një burim vlerash të rralla, një atraksion i veçantë jo vetëm për shkodranët, por edhe shumë e shumë miq dhe turisti kemi edhe sot këtu prezent nga rajoni kryesisht dhe që do të vazhdojnë të jenë shumë si vizitor të kësaj zone me një rëndësi të jashtëzakonshme turistike, e cila për hirë të vërtetës duhet promovu akoma dhe më shumë, pasi ka pasuri të jashtëzakonshme jo vetëm për sa i përket rëndësisë si një prej baseneve hidrike më të rëndësishme të rajonit Ballkanit, por edhe më gjerë në Evropë, por edhe për sa i përket biodiversitetit, apo siteve arkeologjike, bukurive gjeografike e tjerë e tjerë, duke përfshirë këtu edhe disa pika shumë të rëndësishme të qytetit tonë, si që janë Shiroka pikërisht, apo fshati më përtej i Zogajve. Është rëndësishme të theksojmë faktin që për të promovu sa më mirë këto pasuri të rralla dhe këto asete të jashtëzakonshme duhet ketë edhe vëmendjen e institucioneve, ku pa dyshim delet domosdoshme rëndësia e investimeve në këtë zonë, dhe në këtë aspekt do të thoja që së fundmi është bërë një punë e mirë, jo vetëm nga Bashkia Shkodrës, po në bashkëpunim edhe me institucionet të tjera për hirë të vërtetës, për të nërshu situatën në përmjet investimeve në bregun e liçenit, në bregun perëndimor të liçenit, duke fillu nga ura e Bunës dhe duke vazhdu deri në fshatin Shirok ku jemi sot. Ndër të tjera, Spahia tha si kemi hapur rrugë investimeve duke dhënë leje nga ura Bunës deri në fshatin Zogaj, ku synohet rikualifikimi i bregut të liçenit. Duhet të theksoj faktin që tani më e them me kënaqësi që kemi hapur rrugë investimeve duke dhënë leje për ndërtimin dhe investimin në rrugën nga Shkodra, pra nga ura Bunës deri në kufi në fshatin Zogaj, nëpërmjet krijimit të muzeut të liçenit, apo edhe investimit në molot, si atë të Zogajve dhe molon e Shirokës. Të gjitha këto synojnë pra rikualifikimin edhe njëherë të bregut perëndimor të liçenit me synimin e vetëm që të kthehet në një zonë sa më atraktive, jo vetëm për turizmin, por edhe për zhvillimin e sporteve të ndryshme dhe aktiviteteve të ndryshme. Në qendër të Shirokës, një nga pikat turistike të Shkodrës, u zhvilluan një serë aktivitetesh që tërhoqën dhe vëmendjen e turistëve të huaj.